Territori shqiptar për datën 8 maj 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme me reshje shiu në të gjithë vendin. Paraditja dhe pasditja do të jenë me vranësira të dendura dhe reshje shiu të her pas hershme në pjesën më të madhe të territorit. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 9 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 21 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 2 deri në 4 orë me diell. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi jug-perëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim mesatar rreth 3 deri në 4 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:23 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:52 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 14 deri në 20 gradë Celsius. Kukës 11 deri në 17 gradë Celsius. Peshkopi 11 deri në 16 gradë Celsius. Tiranë 15 deri në 20 gradë Celsius. Durrës 15 deri në 19 gradë Celsius. Kavaj 14 deri në 19 gradë Celsius. Elbasan 15 deri në 19 gradë Celsius. Berat 15 deri në 18 gradë Celsius. Korç 9 deri në 13 gradë Celsius. Vlorë 17 deri në 21 gradë Celsius. Gjirokastër 12 deri në 16 gradë Celsius. Sarandë 15 deri në 19 gradë Celsius.